jemi në familjen Leka nga Livoqi i Epërm i Gjilanit, ku këta shtatantarët e kësaj familje më datë 24 prill rezultuan pozitiv me koronavirus, ndërsa tash vetëm një antar i familjes është ende aktiv me këtë virus, dhe ndërsa 6 të tjerët janë të shëruar. Mirë, po tash më kanë dalë disa telashe të cilat do të na tregoj vet Behlul Leka, krye familjari kësaj familje. Zotni Leka, cila është brenga juaj në lidhje me furnizimet me ushqime dhe me barna? Brenga jonë është se na prej datës 24 të imet datën 11 këti mujit na kanë ndimu komuna. Prej datës 11 komuna mos na kanë ndimu ish, me arsjetimi që na kanë bërë shumë familje në Gjilanës për muna mi mbulu. Na faka kushia, miqasia, rrethi ngush na kanë ndimu. Po kushia na kanë ndimu më shumë se komuna. Këta na kanë ndimu më shumë se komuna 3-4 herë na ka prunë harës dhe ma jo. Ta në veç kushia shë na kanë prunë këtë harësën. Listën që e keni dërgu të organet e komunës, a ju kanë përfil, a ju kanë dërgu të gjitha ato që ju i keni kërku? Gjitha jo, për shumicën po. Shumicën i kanë prunë, kur nevojnë për barna, nevojnë për uj, për sene elementare që a këna pas nevoj, shumicën i kanë prunë. Në ashta jo sa i kena kërku, po di që a kanë prunë. A keni dikën që përdorë barën atashme që keni mbet keq për diçka, për qëfar keni mbet keq? Po, na tre antarë familje që me terapia, nona është me terapi, gruja është me terapi, edhe gjalli edhe atë mujë që dhe është të përdorë terapi. E tashti nona terapit për minizatere barënat, musi përmenë edhe këta tjertë, ma tashna jena pa punë, jena karantin të narujtë policia 24 orë, me qatë leje që nga ka që komuna, dyur më furnizu, një antarë që është negativ, ja ka që një leje më furnizu dyur në ditë, me qatë leje nga me tonë më furnizu, po ke puna ku me marë pare për më furnizu me harsh, se nga tre antarë nga konë të punu, baba, onë edhe vlave, ta është nga pa punë, në nga e me i shpe, komuna nga kanë nalë të hyrat, ta është nga ka me marë. Tregona një pak për përjetimet të juja me virusin, cilat kanë qenë simptoma, që që keni kalu? E kena kalu shumë letë, simptoma të kollë, temperaturë, 30 kena pas temperaturë, shpitalin e kanë 6 antarë të familjes, dhe që baba kanë këtë, mas 4-5 dite, onë e gruja dhe fëmija i në ardhë, më trajtu hatri i fëmive kushet matë mira në shpesë në shpital, se atje në shpital, kur keshë fëmija temperaturës, s'keshë një lashe mjekëtë, u dhe shkime i lache tonë, se thanë nëse keni jo mi, nëse s'keni, s'kam shkime e ba. Edhe për që shka u dhe hatri fëmijë në e qëmë këtë poshtë, nana dhe vla ka nejë dyja, të isa kanë dalë negativ ata, tani i kanë shu edhe ata këtë. Në janë kes tjetër gjatë kësaj kohë a keni? Jo, dhe shtu janë kesën e furnizimit, dhe kena primare, që s'po kena ka më furnizu. Dy orë në ditë me dalë më furnizu, po ka me marë parët për më furnizu. Në ta shina pa punë, edhe na mja fillu punës, në dy mujtë anima se marëm rogë. Shkjo është prej nga janë kryesore e familjës tonë. Ju falim deri shumë nderuar. Shumë për juve, në të një këtë është mirë. Shkodran, ne kemi kontaktuar edhe me zotrin Selami Gjemajli, drejtori shëndecis në komunën e Gjilanit, a i thasë se i kanë rreth 15 familje në mbikëqyrje që mundohen të furnizohen me ushqime çdo ditë, ndërsa i premtoj se qysh nesër do të dërkojnë ndimat të tjera edhe në familjen Leka.